Kryetarja e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari-Lila, teksa komenton tensionet në Serbi, thot se nuk duhet të ngatrojmë agresorin me viktimën. Ajo thekson se Kosova nga ana e saj ka treguar gatishmërinë që të bashkëpunojë në mënyrë që edhe veriut funksionojë si çdo pjesë tjetër e Kosovës, por këtë po e ndalon presidenti i Serbisë.